News 24 ka arritur të zbardh vendimin e GJKK-s për zëvendësimin e masës ndaj Sali Berishës nga detyrim për paraqitje në arrest shtëpie. Gjyqtarja Irena Gjoka në vendim fillimisht argumenton se nuk ka një arsye të qëndrueshme për mos zbatimin e detyrimit të paraqitjes nga ana e shkryeministrit. Nga e personit nën hetim Sali Berisha nuk është paraqitur asnjë arsye e qëndrueshme që, që justifikoj të justifikojë shkeljen e detyrimeve të përcaktuara në vendimet e gjykatës. Pretendimi i kërkuesit se arsyeja e mosbatimit të vendimit të gjykatës lidhet me argumentimin se duhet të ishte dhënë në autorizim nga Kuvendi i Shqipërisë për heqjen e lirisë së tij nuk shëndron. Për sa kohë ligji ka parashikuar në mënyrë të qartë të drejtat dhe detyrimet e palëve në këtë situatë faktike, të drejtën e ankimit ndaj vendimit të gjykatës, por edhe detyrimin për ta zbatuar atë. Më të Irena Gjoka argumenton se Berisha mund të cenoj provat në kushtet kur qështja është ende në jetim, pasi ka influenza si deputet dhe si shkrye minister. Nevoja e sigurimit në ngarkim të të jetuarit Sali Berisha lidhur me rezikun e dëmtimit të provave për sjarimin e fakteve penale, janë të tila që të justifikojnë masën e sigurimit a rest në shtëpi, pasi qështja ndodhet ende në fazën e jetimeve, përshka të funksionit që ka ushtruar më parë shteta si në, në jetim Sali Berisha, por edhe funksionit e ti aktual si deputet në kuvendin e Shqipëris, për shkak të mardënive të kryuara si rezultati ushtrimit të funksionave të mësi për dhe influencave, vion të egzistoj mundësia që të dhe të ndikoj në prishen apo azjësimin e provave. Si pas gjyçtare, Zberisha mund të ndikonte në qështje duke si elë si rezultati e tim të mangët për sjarimin e plotë të faktit penal objekt gjykimi. Për shkak të këti vendimi, ish krej Ministri Berisha që ndronë në arrejt shtëpije prej 30 djetori të vitit 2023, ndërsa pavarësisht masës shtërënguese, a i ka mundur të komunikoj me mbështetsit, duke dal nga dritarja e shtëpisë.